U më fal, të vrava? Mirëmëngjesi klasa, i keni mbledhur lekët e testit? Nuk ka problem edhe në qoftë se nuk i keni mbledhur, se s'bëhet qameti për 100 lek. Por më duket që i keni mbledhur. Nuk i keni mbledhur lekët e testit? Pse e keni mbledhur lekët e testit ju pa buksat e vegjël? Ha? Për 100 lek? Për 100 lek e boni veten? Për 100 lek? Ti, ty të ka të babi biznes. Si jep do të 100 lek për testin pa bukse e vogël? Hece po ja fal una, po ja paguj unë lekët e testit. Boni se. Jo, nuk ja paguj fare. Nga i pari deri te fundit, në orë pushimit, 100 lekëshim, kokër më kokër, se s'ban. Se i bit 100 lek, një çamçakis 50 lek, një çamçakis 50 lek ka dy çamçakiza brenda, që i bie dy çamçakiza 50 lek ka katër çamçakiza dhe unë me katër çamçakiza shty gjysmën e javës. 100 lekëshin, kokër më kokër, nga i pari deri te fundit se keni gjithë katër. Mua, ciao.